Nëse duam të futemi në Europë, të jemi me vlerat tona dhe të ruajmë ato. Anëtarët e LGBT kanë të drejtën e tyre, por jo të na imponojnë parime që kanë. Kështu shpreh drejtuesi i Kishës Ortodokse Shkodër, At Aleksander Petani, i cili drejtua dhe deputeti të PS-së në qarkun Shkodër Luan Harusha, për më shumë kujdes rreth përhapjes së LGBT në shkolla. Ju lutem shumë vetëm diçka. Kohët e fundit që vjen re, do na mihin në Europë. Dakord jam. Shumë dakord. Po të jemi vlerat, të jemi vlerat tona. Me blerat e familjes, sepse po na iku familja, atëherë ka marrë shqiptarë. Që ose vetë një resët, familje dalë nga dalë, ka njëkur, kanë lanë pleqët në përshpia. Në desin pleqët pa qenë të një të tyrat. Êshtë drejt atyre, po së është drejt që të lanë pleqët një. Dhe unë dhe është dalë të komuniteti LGBT, zëti dhe potet. Ata kanë drejten e tyne. Po jo të drejten të na imponohet. Në qo se bënë ere debatet televizive, ato flasin, e kuptonë flasin për diskriminim kur, në qo se bënë ere debatet, ato të diskriminojnë më te. Bënë ere debatet e tyne, të hidhën të. Ne jemi kundër kësaj vlere, kjo është një antivlerë, ne jemi të kryshtarë, ne mërojmë shumë familjen, bile, dhe së lehën përntojmë për dytën herë, mundohemi që këtë familjet mos të aprishim kur. Pra na ju lutem, gjeni një lojmë njërët, që në shkolla, në shkollat një pave ku kena na. Unë e kuptoj situatën se si është. Po në të hyrë në shkolla, doktori i dhe shumë më njërë se që farë do të thotë kjo punë. Një është i prirë gjithmonë të kapin në moshën 13 vjeqë, të kapin të keqen një të mirën. Kështu që të mundohemi që të rrujmë këtë lërë familjare. Kjo është shumë rëndësishme për Kishën. Po Kisha është komuniteti, Kisha jeni ju, pavarësisht se i ka dhe musliman. I njëti diskutimi u zhvillua edhe me miftiu në Shkodrës imam Muhamet Sytari. Edhe klasa politike në njërë dëshantë me pas një pengim shumë matë nëndë. Zotë e bëaf mirë në qëllë. E po edhe vlerët europiane, ne i dona shumë. Po dhe vlerat europiane, dërnga dalë përshikoj se dhe po i hupin, përshkojnë drejt paganismë. Vlerat europiane, shkojnë në Europë. Ne nuk jemi pagan, ne jemi të kryshtarë. Në Europë ka rendë, në Europë ka ligjë, në Europë ka mishjene, të marrin ato prejtë. Por nuk jemi pagan. Çështja LGBT vjen të një temë diskutuar dhe që vjen të sjellë debatin në vendin tonë, ku komunitetet fetare janë bërë bashkë për të ndaluar propagandën e tyre në shkolla.